Standardi ndërkombëtar i flamurit blu duket utopik për vetë faktin se deti në Durrës vjen të humbë dita ditës kaltërsinë e tij. Edhe kur deti nuk është i trazuar nga dallgët, përsëri ngjyra e tij është gri. Pasoi kjo e drejt për drejt i inerteve dhe papastërtive të tjera të depozituara prej shumë e shumë vitesh. Qyteti i Durrësit ka një vijë mjaft të bukur bregdetare, por që për fat të keq është keq përdorur gjatë dy dekadave të tranzicionit. Materialet e shumta inerte të hedhura në det, ujërat e zeza të lokaleve dhe të banesave bregdetare, nafta apo vajrat lubrifikant që jo rallëherë derdhin në mënyrë abuzive anije të ndryshme, e të tjerë faktorë kanë bërë që bregdeti i Durrësit të mos jetë më ai i dikurshëm. Zona nga shëtitja bregdetare Taulantia deri në Curila rezulton me nivel të lartë të ndotjes së ujit të detit. Në çdo prag sezoni turistik, kampionët e analizuar të ujit të detit nxjerrin në pah një sasi të ndotjes bakteriale e kimike, e cila është 2 deri në 3 herë më e lartë se sa kufiri maksimal i lejuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Ky nivel i lartë i ndotjes së detit konfirmohet edhe nga peshkatarët amatorë, që në këtë zonë prej dekadash ushtrojnë aktivitetin e tyre. Ata thonë se peshku është rralluar së tepërmi, pasi habitati i tyre është dëmtuar rënd nga dora shkatrimtare e njeriu.